unë kam knatësin, sepse në studion e emisionit një kapë më lavin, tani këtë momente, bëllë për bëllë bashkë me mu, është Meda. Med, bashkë me Benin dhe Visarin, falimderit shumë që je sonë të pjesë e emisionit një kapë më lavin. Jam me fatë që të kam sonë të aqë ma tepër në një natë, dveçanë që është nata e madhe e Bajramit. Falimderit shumë, lavi për tese, në amantimin edhe të kipës time, është knatësi gjithmonë kur jemi bashkë me ty, kështu që unë juroj nga zemra gjithë besimtarëve të fesë islame, juroj që nesër të presin e Bajram me gëzim, juroj nga zemra gjithat mirat që të mbizotroj fati dhe shëndetin, familje të ty, në shoqëri dhe në gjitha, unë të përshëndeset, falenderoj për zemrësisht, për ftesën, thashtë dhe njerë knatësi për mu që jam gjithmonë bashkë me ty, sonë të jemi të ti, mësafirë, kurse nesër do t'jem të onë, lokalin tim, puro i pes, që t'vinë e t'vestojmë edhe festën e Bajramit. Sa e bukur kjo, sonë të jeni kafe më labin, më njerë pas një kafe më labin, për Tirana e bukur. Tirana, pa tjetër. Tirana e bukur t'pret edhe nesër t'pret Prishtina. Prishtina më puro, i shqejt ku ka qenë për para, Meda do t'jetë bashkë me ju të këpuro. Mos e haroni këtë emën, puro, do t'jetë tashëtutje për ju, për të cilët faktikisht e dëni jetën e natës, e dëni gjallërin, e dëni, dhe më thonë, klubin, e dëni muziken live, e bukur është, sepse jemi liruar. Nuk kemi mo COVID në vendin tonë, edhe po kemi mundësin që të dalim edhe të festojmë. Dhe është zoti që të festojmë gjithmonë, gjithë jetën, ta kemi me të mira edhe me vullnet. Okej, unë e di që Meda bëhet gati më orkestr, në atë pjesë edhe njere, unë, për pas Medës, unë kam të reguar edhe pakës maheret. Kam edhe shumë gjana tjera. Unë dhe ta kem edhe Rizën, dhe ta kem edhe Sofien bashkë me bashkëshortin e vetë të dashur, Halimin që në fakt vinë edhe ko paskohë, kështu që atmosferë kemi. Falimderit edhe njere Binit, falimderit Avicena, Prishtina Tiket, Golden Eagle, Kompleksi Allegro, Petriti Konsakri, Unikos, Metal Bao, English Language School, falimderit Valone Fashion Group, Labinot Gashi, Telkosi, Tjara Grill, po duke më sigaruar dhe falimderuar për zamërsesh, falimderit juve që u kam për zamër, shikues mi dashur. Zonin, derin fund, kur ta jepa i nalt, nuk mundet me ta marë askush këtu poshtë. Meda, Life Orkestër. Thank you.
i shoshtia je, mos e pacit ju. Edhe një, edhe një. Edhe dy, edhe sa të dush. Samir, Samir, ishkon, me kam bashkë jo të ndam, o Samir.
mund me te, dhimja jote, ashtë dhimja jem. Jah për ty, jah për kom, unë jam kom, edhe jom, s'kam ku të qoj, s'ke ku më qon, për mu je, për ty jom. Jah për ty, jah për kom, unë jam kom, edhe jom, s'kam ku të qoj, s'ke ku më qon, Hajde e arë si Vera, hajde t'lum goja, t'lum t'hajde. Fandere. Vera, oh, hajde, mirë e mirë se arë. Mirë se Bajrami. Shë që si ju ka gjithë mirë. I shola Bajramin tjetër mirë e ma mirë. Amen i shola. Hajde në shpetë malë. E knatësike, knatësike, knatësi shumë e malë kemë të dëgju edhe... Fandere. Edhe... Edhe live, kështu. Distance me majtë. Distance. Jo, nuk ka mu distance. Baklava distance. Shqyr për zotit o hek distanca. A jo, a? O hek distanca. Shqyr për zotit o hek distanca. Ja ma mirë karshi që shtu jarë. Po, ma mirë, ma mirë. Med, praj Bajrami. Për të me dhe njere, kështu, në emision, edhe pse sonte, po nesër kemi ta mund që shduhet festën e Bajramit. Ka shku këj muj i bekum për mrekullit zotit, për mduket. Asë njëherë ma mirë se kësa herë, shumë mirë, ka qenë një Ramazan shumë i letë, e kam agjiru me qef, me dëshirë. Lip, për pas që e ke agjiru me qef, po t'ka ra me qenë në Kosovë, po më do kësi asë njëherë tjetër? Ma shumë se gjdo herë, do me thamë vetëm kur kam qenë të mi, do me thamë, para se me shku ngur vetë, se kësa herë më ka ra, do me thamë, dykon 70% Ramazanit këto. Edhe qka është e bukra e krej, kësa e kishi ju? E kishë ju se, e kishë ju dirin së fër gati. E kom pa, dhe më thonë edhe natë për natë gati kishë qenë me meqë, me shoqni, me njerës tu. Po, ka ma mirë se me Antoni, do me thonë, kur je e pret, je në Ramazan e pret edhe Bajramin me njerës të tu, po ka një knasi shumë e madhe, se me të vërtet, kom taku shumë meqë, shumë shokë që në kohë të pandemisë nuk kemi mujtë me najtë bashkë, e kësa here jemi knaqë. E shalla knash me edhe viteve tjera bashkë. Mu më vjen mirë shumë, më vjen mirë edhe mbi gjitha. T'kemi pa edhe ilahi, ki këndu, më besa për apartë edhe me mishë tu, më bramje ku ke qenë, ku edhe në travinë, kur e falë, kështu që... Bravo. Kam pas ftesa shumë edhe i falderoj shumë gjitha ta që më kam ftu dhe me thonë një ftare për Tribuna Islame, i falderoj për zamërsisht. I kam pranu me knasësia të ftesa dhe normal që të kam bo edhe për ta, sepse më kam ftu për qef edhe one normal që kam pënu i lahi me gjithë qef. Edhe pash kënë dëmëton pikrisht mujnë e malë të Ramazanit, sa e bukur që e urrojnë njën i tjetërin, edhe një farmyre nuk kanë dasi kur ka fest, shohim respektin që egziston i barabart, toleranca është mjaftë bukur. Shumë e vërtet, në Kosovë asë njerë nuk ka pas, do me thonë, nga trejsa me zveti, falë zotit edhe normal që e kemi kalu gjithmonë mirë edhe kështu kam e shku gjithmonë dhe shqiptarët, sepse na jemë shqiptarë, kemë një gjak. Pia shqiptarit o shqiptaria, kemë pas harmoninën me vjetë. Edhe për mu normal që për Bajram kanë me qenë dy festa, se kësa herë djali vogël Denisi e ka ditë linjët, edhe për mu do me thonë double Bajram. Double Bajram. Këna, kur vjerë ma mund Sofia se hupi. Umë hupi pa shazotë, zdia s'ka mërë. Dune herë theshin, qërani nuk matë natën e Bajramit. Lesës pa mui me mojë qëranin pas Sofinës pa mui me mojë. Zdi kam shaj, el shaj tuk, a njerë unë zeqë, a tje tuk cëje.
Zdi ta shkun. Ja, ja, ka bo atmosferi mi ka. Pasha zote nuk e di, vesh në pleshni, më hub groja nuk di. Hajde, rizë për hajë bajrami edhe ti. Rizë për hajë bajrami, haj bajrami. A mu i tavlu dhe. Hajde, daso, daso hinë. Hajde, daso. Me rizë. Një përmderit. Lasko, urime bajrami. Inshallah me mira. Edhe pse na sonte po e bëjmë urime, po e bëjmë bashkë me shikuesit e misionit Indikave, mbrapa sepse nesër në fakt do të bëjmë bajram zyrtarisht. Zyrtarisht, kështu po besoj se po sa besoj. Po lap kena vë bajram në sallon të na kur keni ardhur mi prej flas. Ajo kon, ai ra po. Se gjithmonë njerëzit sporë erë bojnë bajram me berberat e tyne. Për shkak se dhije tradit e shqiptarëve është me shkumi prej flok njërë tani. Dhe i këna e flok të dhe plus nga ka qi shërbet. Më ne amel co pak. Që në dëgjam, këna me bisedu, këna me diskutu dhe më thonë pikrish këtë qërshjen. Qërshjen e bajramit edhe ashtë ma tepër dhe më thonë që ajo për jull edhe për jull a e sotit. Po, në fakt, që shkoj Ramazani për ty? Për shkak që edhe ki punu, edhe ki mbajt, edhe ki agjiru. Lav me thonë drejten gjithmonë gëzona kur vjen Ramazani për shkak se fillojmë ne si njerëz dhe fillojmë ne si familje të organizohemi për shkak se gjithmonë dihet që në rrethona ka orë një jetë shumë dinamike dhe është probleme kur dinu kohën, kurse tash për iftar dihet që kejtë mledhemi bashkë dhe hajmë bëgë bashkë dhe është një regullë një disiplinë në jarë zakonëshme. Po që ashtë ashtë. Mu po më vjen mirë që kësare që ka marrë të këty, dhe më thonë, para se me amunis dhe rejtë e emisioni, mu më vjen mirë se krejtë stopi. Këtë ekipi, krejtë ishin me Ramazan, edhe ata djemë tri, më vakt më mi përgëzu, dhe më thonë, për energjinë dhe për vëllënetin cilën e kanë mërenda për mërenda salonit. Kështu, unë e di që Meda është pjesë e jotja. Jeni dosta kështu, jeni dosta edhe, po qësh është kur më faktik është dhe më tonë, vinë njerëzit edhe po e marë një shambull tonë, e Riz, a ka mësimi mi prej flokë si Meda? Po jo vetëm si Meda, po ljabë me tonë drejten, do të më bora alë, është e jarë zakënshme pëse njerëzit gjithë mund dhe më thonë e kanë si model stilin e Labinat Gashit. Është interesant kjo pjesë për shkak se... Ja, me të vërtet të thamë se nuk është diçka që është nashta dhe tabu, se dijet kësen, për shkak në gjyres flok, vëvlo, nuk e dijet dhe kom qef me cekë dhe publikisht, të me thonë për hirtë por që Labi o vloj ka flok të veta të thinja natyrale, se të ljodhe njerëzit e edhe një skallon Labi me ta zua në kërë. Qëtë recepe ko? Heq! Edhe më në fund më shkurtove. Në fund, pa Labi kë, adin që shko qef, kë gjithmon e ka të modelin e vetë që vjen për fillimit, dhe ta një thëtë rizë bënë, nërë të kalëzën që shmija prej, ta një thëtë rizë bënë që adën, edhen. Kështë që me Labin, veç ata njerë që punojnë me të e dinë. Sofia me baklav, hini, që? Me baklav. Për hajrë, e në vegzime, se kë bajram që shtojnë. O ka të pikë shumë beti. O ka të pikë shumë beti, po. Për me, jo vëllën e shtë të pësia për rjevë, se që va të vulkanizeri pës më pëkapen. O ka të pikë shumë beti. Bën bajram. Qim ka përdu të ashtë me shërbet. Mjef, për hajë bajrami, e me gzime për hajre dhe ditë lindja djone, që e di që e ka për bajram, e me gzime. Riz, për hajë bajrami, e me gzime do lotë. Ku kje e qyqe, ku kje e? I ka bojt milionat. Ma ishë përhaj bajrami. Kaj pas, edhe juve përhaj një kohë. Qa të hatin a bashkë të bojt bajrami sa të dake? Ke ka të nërë, me shta njërës të mirë. Vishpak. Me shta njërës të mirë, ti të najkë të e une të najkë atjen kërë i dëra. Vishpak. Ndëgjam, a ke pjesa e parë, ke sofra e Gjakovës, edhe kërë e përmenda Meden që the tu e të hullu këtë baklov, që e ki të hullu vetë, me dur tuja e ki të hullu. O pasha zotin edhe qasht për gëzimi që përvje Meda, kun, asë mu ka shkyje, pirë, pa që shkejke, që shkejke, qa që këmond, shkej njerë të hullu si fërshkën sovë, e që ova to me ta që më kam gëzimi. Qa ke qajo, qa ke se të pa e një zonin Medes që shkën për shkak se... Po, i shkon zoni mirë me dhe pëse unë i komi obgji. Lepre, me sëmë, lepre, se pa një lullja, se pa lidhje. Po, dhe se kjo koni vëgjel, ta është nona kër i shke kete dveta, po, din me najtë,
Tash ajo dashke këto me lëng të shtëpia, thikë se fia po më mall. Un gjije mojsha, veç pikë dreçi. Shore mane. Tash zotin pikë në të në të në të në të. Tash zotin. Nuk konarke, tani dikur ja ulsha me kjekza. Ola. Në kuat vetë të cister nuk ka. Ja, po ke pas ke thirrë mysafir të mirë. Ai punonet mirë me këta. Fërt, fërt të veç, po vjej noti, se se më konë maherë të rizë që shjeti? A, rizë është. O, qyqe. Dhe më thonë, qysh është akademik Recepcius, ja? Akademik, kë për lesh është akademik, dhe më thonë, për fja. Pak, të kësë kine mojnë me thonë premi që shte, premi që shte, veç të akqyrë ftyren. A, ka të furë, kënë halo? Ja, kë ka veç zlone vetë, a, ka akqyrë ftyren, ja, mloj vetë akqyrë ftyren. Cila frizur që kanë, ka mundësi që të titë se ki ftyrën për të na hajtë. Po, më në qështë jam, këtë akë qërë ftyrën vlojve, edhe vjen i thëtë rizët së më veshë, që si frizurë të të nëshko, kur të heke. Rapa Ma në viri djallin e teftimin lartë dhe nuk e një avsha. E kështë dëshu të djallin. Edhe pjoshe dhe të djallin. E që fakë, o ma shëtë të djallin. Dë gjamë. O ma me lapë, ma me lapë. Vëll më së pi. Me qyqe. Vëll nalë, rizë që me së bërë. Kadal. O ma shëtë të djallin. Bajram të djallin. Bajram të djallin. Sofia. Nëse, dëm oratin bugarit. Sofia ka boba klau. O me, dunja ku më thuj orat. O, ti betis me kur Se ke thi kur rathorën as kërgjë. Kosh! Në shke jeta pa ma thi. Vitët ma letët a ku më thujnë për shpedin e qyqe. Në ku e ma qëtira. Nalu pak. A më thitin dhe pa gjithë baja thi kryse. Qoj brema. Në që nga po në e ure. Qoj aju pak atje. U, qa përën në qatë gjojme. Shke ti flasë. Shtë në mërën, shtë në mërën. Hajde mërën. Një mirë që shi jesë të larohit. Qa këllon vetë në doktë? Hajde se po shtë të dira, hajde mre. Që shëtë këtë në vetë? Vete atë hopë, se po vetë mu. Qasë që më pëllqenë tina që ja pojnë kështë? Kipi. E ku pas nipin e va, gëleja. Ollë, ollë. Ma mirë me nejtë me tasë, ma kështë në nëse sa me nejtë me ty. Lutëm, nëse ka mundësi në dalë ma një veshën. Se si fulla heqë. Okej, lutëm, se s'po ju në smarë. Avin ju po kesh një për veti atje. E do në kur gjosë më një. Mirë për zdy. Po lojnë me full zyti. Lulje, nona, bobje, krejtë, fmija, qëshen? Mirë, jo, qëshen jo? Sofi, çfarë po bën apo kim rëmje koncerta ditën apo më flan? Po edhe se të vinë gjumi se kë ditën gjum natën për ndaj het vetë. Ha? Për ndaj het. Çfarë më vet për hite se tash hite, ne ta dihet për hite. Për hite. Sofi, ju më shëndurt edhe ty edhe në Arkes. Si ja gjithë. Jakovar thoi këtu më kanë lënë pa kripa. Çish do një Jakovar? Klumshin kom. Ai na vjen me dorë çite. Ja mirë, shëp. La ti la Je më nu diqysh me cikë pëj matë mirë. Kësh është? Je më nu me cikë diqysh pëj matë mirë, au? Mjetë, mjetë. Valoj, mjetë i majzë dhe shumë se këtë sofra gjakovare. Sa të me i pëgache me dëllën i kryjë. Jo, ishala. Po dhe se vetë muzika që ashtë të lypë me pëgache, fli i manë tija, pëdin. E diqysh të imë manë baklova, pëdin. No, lartë, lartë. E rinë si shijeti? Jo, shëndë mirë, se fi, shijeti. Leshin ka peqëri dhe më thona, e një morë veshtë në e kompani që me shqipë të e ka. Se në shqiptarë të kena leshin, ma lesh, diqy. A peshet një leshin për heker. Leshin për heker e shesin ta. Hani jesë të tibë, nëve që këshyri që të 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 Qishini, dërshonët, macinën, krohnat... Apo rallohë një heqa jo, macinat dhe gjenë në zërë pacien. Ata le paku për djetëla, që që kini... Apo në më ngrihe, shqeqër, shqeqër. Lepë, më shqetë. Më shqetë, lepë. Më shqetë. O, zërë. Më ndote. Tokëm djollë, tokëm qikë, re, vihër gjithë shka. E këtë i ke dhonë. Tonë këtë energji, tonë këtë energji që e kjo. Jërë me tokë të gaj, që në mitritore të i kojnë. Jemi bashk, jemi bashk edhe me shikuesit, edhe kështu që po e du, në fakt, një bised me bo. Bised që, në fakt, ju në të rësën edhe shikuesit. Që shemre për Ukrajinën, apo? Ha? Ja, ja. Për Ukrajinën. U, që për Ukrajinën që nëjnë. Se që nga të tema këtë hori. Jo, po du, në fakt, për Bajramin. Kryesisht dhe me thëmë Bajramin, që ashtë ma te për para i kemi e shumë rëndësit madhe. Edhe për para, në fakt, na jemi shku komplet, dhe me thonë, familja, jemi dollë, kemi bletëshat e Bajramit, jemi shku këtë ras, dhe me thonë, i kemi prej plëkt, jemi bo gati ditën e Bajramit. Sëtë, andodh, ajo e njejta, akoma ajo.
a i kemi haru pak këto tradita cilat në fakt kanë qenë për para. Pa kam qenë një dhomë për parti vjetës. Së është problem, falderit, Sofisa. Këtë gjëna jena që është e për... Falderit, falderit. Po jo, Labion mendoj që kanë ndryshu pak kohëna, do me thonë, njerëzit janë ma të angazhun. Po sa i përket, unë po flasë për familjen tonë, besom që pas pak ti një mujë, para se me janisë, dhe me thonë, në për Ramazanet, deri në Bajram, Luljave që është të blet, tesha, për fmi, për këta, për Bajram, dhe me thonë që me qitë sa ma mirë, fminë, se thuhet që me vesh teshat ma të bukra, dhe të the dhe vetë që shkanë qenë traditat për parë. Këto i bojmë halonë në shpjo, është shumë e vërtet, po tash jeta është pak ma dinamike, punojnë shumë, në atë kona është tas kam punu shumë ica, kanë qenë ma të lirë, tash janë krejtë në përpuna dhe do të mi kuptu, do me thonë mirë po, festa e Bajramit do të mu pritë që është pritë gjithmonë. Edhe onë me ndoj që javlenë me pritë që është një festë shumë e mirë. Riz, a ka ndryshem të këti? Se zakonisht dhe me thonë, po flasë natë mdajt, po vim, po a ka që i binë fëmi dhe me thonë pikrisht gjatë ditë sotit, për shemëll, së dhe djele, nata e Bajramit, edhe në fakt kanë ardhë, i kanë pru fëmit. Lapë thëmë drejten 3 ditë e fundit, do më dhame premë të shtune së dhe dhile, ka qenë një frekuentim atë që i madhë dhe rizë e i salën, sot që do më thonë, ka menu njerë që s'ko ka qedhë kërkosh o vla, haden. Unë menoj që sot do që mundohemi mjë ikë traditave, mundohemi në atë aspektin me thonë, kam i prej flakët kure kam rrenin sene, haden. Genetikisht neve shqiptarve në lypë tradita, në lypë paka i kanoni, zakone tonë që i kena, nuk më në mjë ikë aty në seneve. Në më tonë nuk ju ikim. Së fi, për si pas te, a ka ndryshu të qka jo? Emre lapë, ku mështine se jera dhe që është mirë me gzime me, fërti me më të njove. Apo besën, që kim ja, që shë qunë altë. Lapë, tash këte më në me thonë, jenë dy gjera, më i me thonë, jenë atë folë për kushtet e liga që e qujmë në gjarë gronin përpëllur që, dhe me thonë, fukaralak, edhe tash jenë mi matë posën, se tha dhe me da dhe lullja jo blenë fëmive tjesha na, dëshirë e këna posë, zhëtë me dorë me bletina, për s'kina posë. Na i fustant, lirë, edhe ato është ishëm nërë të piqë që mu hekërut, sa spikën s'kina pasë, a përdin, nërë të piqë që me vesh njësit. Tani të natën s'flajshmi, të eru, që i na kom 5 qika, 5 qika të baba, me bati më s'pënajt të natën, me ru fustonin, ta ka vesh aje tjetëra. A për këpëton, të jem e desh, a përdin, u konë emocionu se po konë dashnija e madhe. Dhe me thonë, shpia i jo në dilë që me baba i ra për shamëll, tata këshita, hëp, shkëjshimi këplet në 5 qikat me babën me nonën. Tani edhe ata ishin 4 veta, hëp, shkëjshim të, që me thonë të mjeda. Edhe ata 5 veta, vesh, të shpia funit të bëshim të këndë 275 veta. Edhe ja hëngshim këplet baklovën. Kura njëshim si servisi filgjona, vërren, fion, fion. Pasha, zëti, pa, o koni më që nuse, e tash kushtet janë mandrysh, atërë na i kina pre, unë e fmive të mija u këm prejnë shpesë, se s'kumë pas parë mi qute berbiri. Dhe në këtëm këm dit për bo frizura, kërë këm bone u shtarski frizurën, sa honin e kënjën e krejt. Vëjnitski, ja? Vëjnitski, pa, vëjnitski. Që, këfta tje qitoja që qa qështu, ti hesha njerë me gëshonë, pa, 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 ta tje hesha ka pos kjo atë maqinën për më rëj. A rë, je më sa harëhesh, da shë shtorë, këm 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 Po du me ju pyjt diqka, alaheni sët natë e Bajramit, zakonin. Këti belatë në... Gjithmona, kërë i rakonë të mi, nga kalla natër e Bajramit. Njerën a kanë qëtë, masadej nga kalla... Me fëcerke. Dikuna i karo, i karo hisë me prit ujde në zetë, ka 2-3 hërse, atër në me ulojshme dhe si kërë që që isha fëti. Mësë me hitë dikush me t'lo që ke pjesë tjetë ke palo gjithë, se s'mëshë. E ta në doqë kemi pileri, pileri për të gënoqë. Vesh pelëshën, pefer ka shpinën në keramika. Unë e bile ku morat brush dhe ku vire në keramika kështë, bash që të qishë për, zëve që hëp, hëp, qisha e konga, ëllë për, dheri në. Na vike morë, mëne. Për së nga bjem u lësh pesht, ashtë muhe, ja. Adin, unë edhe rinis jem lësh pesht, se në be, burin pa që luqë ashtë i si lëfte. Ma shpesh për hi, se trupin të në vishë bëjdire, ka po kërkus tjetër. Kërkus të meda, ma. Që t'ja i guri se për tjetë që med. Pa lë dhe darmajshu me fshirë e loj bëjlerin, se bëjlerin muhe. Për qa mu lë, hajt, me fështan, me këmishdi, 5 për vjekus asë më nga pohatë.
E po se lu, na që puna pa një. Nalu tash, nalu, nalu. Alla, kështë pa puqe. Që, vështë pa kjena që të një kape me një hapë. Nalu, nalu se ti, nalu. Okej, nalu, që të sojo? Që të sojo? Med, unë, Sofia nuk nalët. Ama din mu nalë ka jere që. A vëdhe si me stus me prek din mu nalë. Kërë të sama fora nalët. Po, nalët ka jere. Po më interesan pak për kushtimi dhe me tonë, a e kam vullnetin me thmija të umetësët. Tash, po e ma një shambull, kur këna qenë na tri, e kemi pas një vullnet shumë të malë para bajrami, për shambull, para festave. Jo vetëm bajrami, po përgjësi për festave, krejt festave. Dej, po e ma një shambullin në konkret edhe krishtlindjet, na jemi gëzu se o duf më stulisht spisha, si thmi. Sot thmija të, a e shre që a gëzohen kur janë festat? Mas shumë t'i gëzohen, normal, si gjithë mi që gëzohet për festa, po mas shumë t'i gëzohen për festa se vinë në Kosovë. Fatkecësht t'asht janë në shkollë, dhe me thonë atje, kanë qeni pjesë të Ramazanit të bashkë me mu, po unë e di që që këmë për cjellë për atje. Dhe me thonë, është shumë interesant që e dojnë venë në vetë dhe kam pasë qef këtu me pritë bajramin, jo në Gjermani, si gjithë Kosovarë, si gjithë shqiptarë që është nërë vetë, ka qef normal afer familjes vetë. Po, normal që i presin me shumë dëshirë edhe në Kosovë knaqen shumë ma shumë se atje. E vrejt e ta janë matë shfrenum, matë plumë të. Dhe këzion jakë se kam babi në shpe. Po, tash ku, po du me mulidhë të kjo. Përshkak që ju që jetoni jashtë shtetit edhe aqë ma te për që jetoni në për diaspor, keni një nostalgji dhe keni një dashni dhe më tonë për këto. Po festa, kur t'ju nëzën atje, e vunit i qysh ma shumë, po më do këtë. Po, na jem rreth i madhi familjes, edhe me të thonë drejtën, në me thonë edhe atje kemi shumë njerës të familjes, që normal festave gjithë më bëhemi bashkë, edhe është një sofrë e madhe, që na bashkan edhe atje, edhe i kalojmë, vetëm që na mungon veni jonë, është shumë e vërtet, po për ndrysh edhe atje festat i festojnë me të vërtet shumë mirë, edhe i presin shumë mirë gjithë shqiptartë. Riz, a ka prej atë në vësot që vinë edhe ti më faktikisht i kiton a erdhe që bajrami është që festa, jo mërë përshfar festes e se kom detin e festes. A ka prej atë në që? Po, lap, tash me thonë drejten... Në ty që se përna druni, po? Gjda vend nështë e egzistoj një pakic shumë e vogël që e kanë atë menim, mirë po të klienta tonë, nuk po flasë për përgjësimir, po të klienta tonë u vërejt një gëzim që ka ardhë, do më thonë bajrami së dorë në zemër. Pak edhe dite fundit Ramazanit të vërejt, do më thonë në pamjet njerëzve një likësi edhe një pritje, do më thonë, e bajramit. Kështu që unë menoj që jo vetëm të na, po më përgjësi të gjitha bizneset në Kosovë dhe të gjitha veprimtarit në Kosovë, është të vrejt një gëzem, është të vrejt një potencial i mirë për me prit një fest mirë dhe për me festu gjithë të amon qysh në kohije që jemë shqiptarë. Okej. Kështë e presim një gëzim bajrami, veç ata që kanë babën e vetë emrin bajram, në ashtë ta. A ditë që aty ka ditë për ditë, e tani nuk i drukë. Baba e me ka emrin bajram, du me përshëndetë për zemër se. Po më duke dhe i madhe. Mu po më vjenë mirë që në fakt rralafi dhe me tonë përprend, dhe me tonë lëmët ju që i keni e akoma edhe në faktikisht që mundin i bilim spaku për bajram me qenë afer të me. Med, edhe Riz, Med i pari du është muqu, e kini telefon që është në studion e emisionit një kafëm labin, a i telefoni përdoret sidomos për musafert, kërë që shko, mere telefonin, telefonoje dikant që dheri me sot nuk i ke kërku falje ndështa, ose mundet me qenë e kundrëta, mi ju falenderu dikuj për diçka që ti dënë me falenderu që nuk i kiton dheri me sot, është për hene partë e kemisioni një kafe më lavi. Mbush, ja ki pjerasan. A është telefoni me mbush, ja? Pjat ki mbush. Me tu ka jep një mëndësi që s'gjen shumë her njëtë. Kështë që për bajram, pjerë. Shrabi që t'mon kape fasi. Ama kujtë, kujtës e ki dhe baklavën e me shërbet. Mërë përgjaj baklavën e sofis. Shtë në telefonin baklavën dash me dollë mëllësin më hapjetin. Zonë një amel. Okej, atëherë unë pëthiri dikon lab, edhe besoj që men herë keman lidhje.
Mas pari non që e ke pas ditlinjen para dy dite, on të ore nga zemra, e i shala edhe shumë vite je bashkë me neve, edhe babin gjithashtu, edhe ju falenderoj për gjithë shka që keni bo për mu deri sot, edhe për këtë familjen tonë, për gjithë neve, edhe jo me ly për halal, se unë jo me ri, po vetëm i shala gjithmonë në shkon jetë a kështu që shdumi me zveti, edhe nëse kam gabu dikon, më falni. Bravo. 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 E bukura. E bukur, Sofi. Ka që më të më emocionat që është e poshë që të zatë. E dhe unë e vetë. Oshë emocionuse. Normal. Normal. Oshë emocionuse. Riz. Hajde ta në të gjëme dhe Rizën edhe pasaj. Alo, për shëndetje nonë. Po du më të falenderu për gjithë shka njëtë që ke bo për mu, po du më të kërku falje publikisht për gjithë shka që nështë e këmë bo pavedije ndaj teje, po du më të kërku falje shumë për kohën që nështë asë përmona me të kushtu sa dhëtë ty, babës dhe ketë njerëzve, dhe më thonë, të familjes të në gusht edhe du shumë e të falenderaj për gjithë shka njëtë. Bravo, Riz! Bravo, do më tonë dytë, po të e që njëjtë. Si të prekët, nona, une trupi më shënë, që shu emocionova. Daba, bënë edhe une një telefonat? Po liresht. Ama seriëzësht? Shumë seriëzësht. Okej. Speqil. Halën? A gruja, ama burin të nveshpak? Nëse që shia e mirë, Sofia, 1754, të në qimë patë e qitë në katën të salihi. Vesh do shta me thonë zotit ma rëft, për krejtë rana që orë shpiton i kebo, që orë me fotografit dvlodve të se ke pru fotografin e këtina, dvrovë zotin ditë kërë je mas mirëti, se ma shtjë dhe më dha mundësia me thirë telefona, pëtën, a për në të nëzofë shagrun, pa ta gërritë s'ka me do. Hajt, fuck you. Falem dhe e tja për mundësi. E gjithë këm posë qëtë në thirë, që është në telefon dhe ka. Salje, dhe më tonë? Po, vëlla. A ki i me thirë dhe i kanë të katënore? Unë e shërëzisht e kam. Hajde. Jo dhe ti dëna? Ha, hajde. Hajde, dhe Salje. Jau. Sofis. Këshurë më nërësh pak. Alo. Non, që shi e non? Nam që shi e. Au lova, që shka lova? Non. Më falë, se në shkurt s'ko mund të më qëllonë pranë kërë në ka vdikë baba. Më falë, non. Në ngushlime. E di që është shumë... Në tre shkurt më ka vdikë baba, edhe s'ko mund të më qëllonë asë pranë babës, asë nonës. E di se është shumë e vështirë. Shumë e vështirë, shumë e vështirë, shumë e vështirë. Ashtë ma te, për dhe me thonë, unë përëtëm, këta që i kanë edhe dykonë kur të hupë, e di, personalisht e di, në më thonë, po, e rondë. Në më thonë që ju dytë, faktikisht, ju dytë i palenderu, dhe më thonë, nënën, e njëti sa, dhe më thonë, që e bunë edhe sali i tash këto momente, edhe pse pa marë për asyush, dhe më thonë, janë momentet e humorit, janë momentet ato që janë, po njerëzit nuk e dinë sa jemi të ndishëm edhe jemi të preshëm. Edhe pse është fest, e në fest, zakonisht, nga bjen dërment, edhe ashtë ma te për këtë mujtë malë të Ramazanit, nga bjen dërment që për ata njerë që se kemi, por nga bjen dërment me kërku falje edhe mi azgat dorën njën i tjetet edhe mi ndimu atina që nuk ka. Kështu që për që ta është muj i solidaritetet edhe muj i dashnis edhe i dëbëmit mirë. I mshires, bash i mshires. E di që atmosferën duhet me ndryshu pa tjetër, përshka kështë po të fillojmë atëre me mërzi, i mërzisim edhe shikuesit. I mërzit. E Sofia ndryshon e atmosferën. E, gëmi, na jema zotit, zotit nga ka bo, zotit nga merë, kretve nga mund gëdishka, dit bajrami edhe thuhet që dit bajrami dhët me konë veçgëzim. Së është po është feshta ma modë në Shqiptari. Dhe me thonë dhët me konë veçgëzim, e sa në mirë që shënë ju? Ama prapë të kërë... Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar, për hajë bajrami. Gëzuar, apo me një të shkaj. Gëzuar. Sofi, në gjamë. Meda
e ka një mikrofon afër vetes tani këto momente. Ke pa mikrofon këndel? Ja. Po. Po ama Meda ka mikrofonin, po e ka një sfidë prej teje. Ka me pas një sfidë prej teje. Prej teje ka me pas një sfidë. Po si që më dha mundësinë herbot për po. Ama një sfidë. Ai lule këqyrëm se për zot e kam ta gnos spirtin, çka kam i bë tani. Dëgjoj. Kështu, dëna me bo sonte, të një kafe me Labin. Ti kimi aton vetëm një fjali, edhe kë, faktikisht, ka me këndu në një kongë, qoftë vetën, qoftë dikuj tjetër, me qatë fjali që ti e thush. U super. A i kena shishtojnë, dukuna i më nga vlovë, nona, jenë gurbeti, ja, të jasene, gurbeti. Venat mirës, kanë se Kosova, janë të mira, troje tona. Undoj e mjeri, ku me u këthy, kur sëmë treh, më nana në shpi. Shka jë dhojna nga grupe të sorbe, pare skena që nga dhojna ta. Por nga jë dhojna dashni. Dashnia. Ja dashnia. Dashnia dhe? Se ta lidhë. Ta lidhë, Sofia me rima u bo. Qa me ljojë, që hënda jau. Dashni. Dashni, dashni e vjetër, s'kisha në ndur t'i kuj tjetër, edhe pse të nash dikur, me të haru nuk munda kur. Dashni e vjetër, s'ti shalon dorë t'i kuj tjetër, edhe pse të lasht t'i kur, me t'arru nuk mund në kur. Oj, dolla, blasa, mu që që shëthëjnë, një plak, një naun, mu që e me kësi për ty, nauna. Veç dashnia. Nauna. Nauna, po t'i lidhë. Ajo, nauna. Për ty mbeta mi. Oh, na, ti gjithmon ke fal, e ka një sajt kam puf me bal, pa ma halal për shdo mundim o shpirti. Se bëjt dhja që shtë, kur që me mëngjes në qaj bojnë anonës, e puqim. Që shën ka i në? Puqegi, hajt, hajt, moj dashni, puqegi, ti e si maci. Puqegi, hajt, hajt, moj dashni, puqegi, ti e si maci. Qësh me ndonë më rëngështë, zëjtini! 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 Jeve që është ushtrajtu, thash hajt zëjtini! Që e vesh pak? A që e shumë me bolla kuma, me zëjtin me vaj? Zëjtë në rrujt me të rëndur, a bohësh këq? Po. Këq e zëj.
Hej, hej, kuce zi, okrej Qiplia, këtu, këtu, bashkë Kosova, e shamë e mija. Hej, hej, kuce zi, okrej Qiplia. La gazelën e gjithë që shkesh të hypë që të. Koku që shma la gazelën e gjithë, që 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 shë. Ja këllon gazelën. A dën gazelë. Po me sa ma la gazelën bashkën. Një gazelë. O ngraja flanin e duhurës, bre! O javë hozë zemën, ullo bre! A kimo ona i kujtë? Ma që s'kam? Me pa hypë qëto, Sofia? Hej, qëpa? A jena sët... Qëpa dit e jena sët? Qëpa notë t'i bjen? E dille! E dille! Qa kipe njo diçka me se pritë qatë honën a dille na diçka? E kini diçka? Ato për... Zhjil, je! Zhjil, je! Po për zhjede! Me se pritë qa ki dit! Qa është njo? E mullë i ditën e djel, jo pëse më baron java, po pëse për gjithmon, prejte e mundava. I hurë e të panat, nuk i dua tasmat, se dua asarin që i babu naza. Të djelën brana Ma mirë është për mu Të mos kisha dhe hana Ma mirë mos disha gjatë Të djelën brana Ma mirë është për mu Të mos kisha dhe hana A të bashkë, Sofi I vore ditë në djelë Jo pëse më baron jave Po pëse e për gjithë mund Prejte e undama I ure të panat Nuk i dua tasmat Se dua asarit Që i banu nasa Ru vesh pak shëtë se këto s'ko qenë zangësht Ja jë s'ko qenë zangësht Ru vesh pak shëtë Lujës e s'ko që kamar, e? Gënë se për me kam këto s'ko qenë zangësht. Mirë,
Kalzen ani provo. A di dokonar u shama e dorda ka hanger. A venir. Po ne dan lust me kong. Po da hadi provo per shama. Shkon mi plakë në plakë. Çfarë? Pse gjithë me plakë me plakë. Ka shit turte për bajra. Jo, që se cit pasu për dorë. Po. Pasuli. Pra se ka rom mikrofon. Jo, inshallah. Po, na ka shku. I vje për live gjithçka. Na ka shku mikrofoni po. Po lidhë hec, edhe pishka mikrofoni me tesha. Pas këtë tesha mira. Zidi. Çto ziti ka fajë? Shkon një plakë një plak. Kishin cit pasul për dark, vazhdoje se. Pasuli u zi. Se ti në ka rrok bark u zi. Bog boy. Na vjen çani. Ke vetë nisi. Çe po kthe punë. Mas fal, shkon. Po mirë ti hatri si ja. Ti si ja. Shkon te vani. Ça tu bani a bip. Shkon te vani atje. Shkon te vani. Bani a bip. Mirë, bravo të ku. Bravo. Bani më bravo të ku se vallai. Vesh me rini gjë çka për shkallë se për çitik shamoj. Ne kovë çelë moti më na jo për nesër is bom mirë. Kaj ti kadi. Okay. Sofi. Okay, paç. Kë e bukur kjo pjesë med, e bukur kë edhe interesante kë me këngë. A din domethën shumë shpejt u lidhe, më një herë domethën edhe çështi përshtati me rima po më duket. Me rima po më duket i përshtati. Rimoj kokon gjithë kë. Po ne. Ne e diom Sofi bre. A kine e di çe edhe një nice feed e kipë Rizën, ha? Gara. P, pëlqen Rizën ja shaboni pyetja. Bën. Po hajde. A bëden. Pse të sali bre? Hajde. Ta mbrek të si spesi pa para në tegël. Po si spesa të faparon nga që rrinë kështu të tegël, për ti pështetu? I dje kësha? Kërë, që është të bleka mi nukën posë qefti, që është të përse muë si zëj? E rizë me ta bokshtu një pyjtje pak ma, pak ma një profesionale, për dalë për ta bëj një pyjtje pak që ta ka bona shta kërkësh, du t'jem sa ma personaliste dhe më thonë si gazetore e vërtet, që ku ta bëj këtë pyjtje njëzit gjithmon me me ndu që une, ku këm për nuk rrim koneri. Rizë, dhe më thonë, salonin tënë që kisha është bukur, dhe ti me mjeshtrin tone durve që prem flëks, si di frizer profesional, kush nuk e meritën morte ti? Kus e ka kryt palidhje, që s'ki ka ja rrës maqibjes. Kus e ka kryt palidhje. Hajde, bërë një sinqert, i kje pas kamera, 2 milion shqiptarë për ndojnë. Shprehë. Jemë zbërë nuk me ndaj amnin, bi amnin nuk me dhe qëtimi shpejt. Ja telefonu mikun. Nuk me telefonu. Me telefonu mikun, Lovin edhe Meden, këta dy kësha po shef mi vejt, kanë s'ke një qefë që ishë në Teriza. Ja me zukë një që interesëm, dy vetër të morbi prej për vetër shkoj. Kështë po qefë me po ato faturat e rrimë që ja bjenë. Pa dhe, ja se zakë nështë. Ja, Sofi me thonë drejten, nuk është që kena dikën që s'kena qefë me po së aty, mirë po, jenë dë njerë zhlobi e tha dhe porzit në emision që vjen për shemull me flëk edhe nështë e ko të rome, thëtë bëmi si të mejdes. Ata s'kena qef mi po në salon. Ani bëmi si të metë. Qysh mi abo si të metë? Për ku për mërë krytë të metë. Për ku për mërë veshën e hunën e medës. O, i qyqe. Ti e fatel. Për t'i shqilu meda aty. A bëdin, popëll i dashër, se edhe të frizirë kanë dollë. E ly mu edhe bëm si Leonora Akupi, për këtë rëftit e tonë e qyshe, për shmarë, Leonora ti, për shmarë. Riz, Sofia, me njerët priti me ato pytjet me njemen për me kërku. Po më interesan në fakt, për posë, mësë në mërë si që ambëllas mua së mejdet, lutëna. Se jemi këtu, dikën ku qësësh dhe me tonë. Me kënë e ki që ki qefë me tonë në salonë. Edhe ki qef me punu me ta, ki qef me ndajt me ta, ki qef me bu mua bet me ta. Në tonë se shumisa dhvina. Jo vetëm unë si frizer, po besaj që edhe ti lab, edhe gjithë njerët cilë të dojnë punën edhe dojnë përkushtimin maksimal në punë, i dojnë njerët pozitive edhe njerët cilë t'japin energjit mirë pozitive. Unë e me njerët cilë të lirojnë energjit keqe, fatkecër që ka shumë prej tyne, jo vetëm të Riza Air Salon si klient, apo të gjitha biznes tjetër. Me ata njerës kisha pos qef me nejtë dhe kisha pos qef që... Bravo, njerëzit qëllë shumë energjit keqe dhe gatra, hequ pe tyne. Papa, hequ pe tyne, zvynë sanë. Bravo, Riza, ke hapë një temë shumë shumë të mirë, këna me folë mas kamerave. Orë në Riza, jetë se ke shumë e qëllume. Unë e mendoj lapë që këta janë njerës, për shambull, ne si salon
çdo herë, sidomos ti na një prej fillimit je pjesë jonë, edhe ne kemi shku çdo ditë më shumë tu rrit, ne jemi rrit gjithmonë me njerëz që na kanë përkrah, edhe na kanë jap mendime, domethënë pozitive që po ti më ne bën që të sem, po ti më ec përpara. Kështu që njerëz që të japin energji të keqe, njerëz që janë depresiva në një mënyrë ta them, me ata shapo se më bën sa. A bën dëlir në edhe pak si një pyetje që më ka interesuar gjithmonë. Janë dhe persona, do të thon, kur gjithë keqë s'kan padin, e kanë krye dikun kanë një farë si lidha çysh më thon. Sa është problem do të thon me X asoj na? Je për më po. A kanë alternativë për të për më keq? Sa rrezik me X asoj, sa rrezik me aprese, a je mundet me aprese? A ka rrugë alternative me ik nai ka? Të them drejtën e kena post një video tash virale në TikTok që ka shku mbi 5 milion shikime dhe du më thonë publikisht edhe gjithë aty në cilët në kanë jap komente negative për pjesën kancerogjene të lythave cilët janë në flakë që ne kemi në salon dermatolog cilët në japin mendime dhe në japin ide se si duhet me njanohen ato të këpjesë e flakëve. Kështë që na me kujdes maksimale bojmë atë punë, po të do njerë që kanë shumë, normalisht duhet me shku dhe me thonë në atë aspekt që mos mi nga të smu ato dhe që po dhe të Sofia me pincet. Po të kanë dalë, tri urë, bëmë ka dalë dalë me pincet. E, kanë dhënë atash, bërë një sinqertë. Meda dhe Labi, kur vinë aty, a jenë drangë kështu, a bëdin një bëma që shtë i aha që ta, a nuk ma që ti mi e që ty ma me që ty, a hini që ty, kallë dhe drejtë. Labi nuk e di a ka klient ma të letë se Labi. Labi është një tepi njërit që mos me njovë që është tyrë publike, nuk dalan për një njërit që nështë ta nuk punën kërgjë. Qa që është i tjeshtë, dhe më thonë sot që vjenë salon të onë edhe onë e mas gjysore marrëvesh që ka orë Labin salon. Apo, uptan, kjo është diçka, dhe më thonë, fantastike, pequj të një artist. Kër vjen Meda, kër vjen Meda e merë vesh, jo veç Riza, po dhe kër shi dhe morën vesh e ka orë Meda. Po dhe ti dhe ta ishë me bjatë në fanë, po dhe jeve murën vesh ta, ka ka shku Meda, a mi prej vlakte Riza. Po jo bof mirë. Po vëlloj, në qëre tash, nuk ka ma mirën këtë dhja se me më rije me ka njëri, po ju ka lëzaj drejtë. A bëdem, kështë që ti dhëtë i kije që të vinë aty që në shë, për që ta i du, se vëlloj, që që për thëm, unë si këngëtore du shumë, po ma shumë e du si njëri, se më si shkonë, qështu qështë është, ty beso për muzikë, s'ma kish një, për t'kallë të drejtë, për për një me është familjarë, është medë, është i mirë, është familjarë, janë sëshëmë, është i mirë. Nuk mëna me flejtë, pa i silë, gëshonë dhe pa i puthë pak para se me flejtë. Gëshonë ta? Po që ato janë të ma je buhë në Sofi. A i puthë këtë kështë i gishtë, nga ka se më shku prej. Jo, këtë kështë i gishtë. E rabër guë janë. A, në mishë. Riz, unë e di që në fakt, ki klient që kërkojnë, në fakt me pasë edhe një biznes, Riza, me pasë edhe në Shqipni, edhe mu zgjeru pak. A ki me ndu për mu zgjeru ajo? Të them drejtën Lab, me i dhe edhe në që ne gjithmonë e konsultojmë punën e Shqipni, se kjo është paka shumë edhe për them për herë të parë që është bajegjenja dhëtarë, se nuk do më thonë me qenë dhëtarë... Në qështë në komptore zakonisht. Bravo, ti ke qenë edhe pjesë aty kur e ka konsultu këtë pjesë. Edhe shumë shpejt besojnë që do ta hapim një salon të ri në Tiranë, edhe dohet përshkak një ulecu klient afton cilë të thojnë, mëna me thonë që nështë ta 20-25% e klientelës tonë përbot prej klientve Shqipnisë, edhe besoj që e meritojnë edhe ata me post një salon ku ju ofron këtë nivel të kualitetit edhe metet ata me na vlerësu pastaj se qa me bo ose qysh me vazhdu operimin e tregut në Tiran. Rrisht, une po du me të falenderu që ke pjesë e misionit një kafe më labin, që e sonte, që e pjesë e jamja, pjesë e medes, pjesë e shumë ftyrave publike të cilet e kanë vendin në salonin tëndë. Sepse e di që punon me ata që cilët faktikisht e kanë vendin. Ata që se kanë vendin, vinë një herë dhe në dytë në herë nuk e gjenë. Nuk e gjojnë vetën atë. Kërë që unë përdu këtu, në basi që mjem të pjesa e fundit, me të falendru ty, falendru Albanin, dhe më smiharu dhe më thonë krejt stafin tënë, po ti poritësh, urojmë që të rritës ma shumë e ma shumë,
po e thëmë që faktikisht Sofia e Riza për pas që biznesit kësaj, ka fillu edhe me biznesin tjetër, do me tërnë ka një rentakar, për i krishtë të aeroporti, me bashkë me një kolegë të vetin, që përnojnë në ato, kështu që e bukura është që më falë, në fakt janë shumë tri, po më vjenë mirë që më pi Mitrovicës, kanonë Prishtinë, janë zgjëru, por rritën, kështu, qësh është të rrit, njëjtin sanë, do me thonë, faktikish Meda, jo, në përtëm qësh është të rrit, Meda faktikish me Shaden, që në faktikish filloj me Nishi Shabar në Prishtinë, u hapë në Zvicër, tash ka fillu, dhe më thonë, edhe diskoteka, ku nesër në Brama, dhe më thonë, është pikrish, dhe më thonë, Meda, në inaugurimin e diskotekës, dhe më thonë, pikrish, dhe më thonë, këto. Për para ka qenë, ish Bambuja në sëgërë, Bab Klabi, po, dhe në një kojë patëm Shejt, mirë po, janë drumë emnin, shkaku që, kishim mbrëmje edhe në Shish, edhe në Shish, edhe aty, edhe u përzishin klientura, kështu që e kemi ndrua emnin, jemi të njëjtë pronar prap, e kemi ndrua emnin, edhe i mirë presim për Bajram, gjitha ta që vinë. Pure, apo? Pure Club. Pure Club, dhe më tërë më saranim, Pure Club, nesër mbrëma, më njerë pas emisionit, një kafe më labin, ju e dini që Meda ozën për Tiran, sepse është në Tiran, sonë te për adhruisit e këngës Medës në Shqipëri. Kështu, Med, unë zakonisht me ty, kemi një destinacion shqiptarëve. Sepse, Sofi, më falë, më vjenë shumë keqë, po halo s'ki vizë, kur ta merë vizën, unë e me da oltoj me Prishtinat i ketin. Okej, unë e edhe një lajmërën përbëj dhe me thonë, me një herë më këtu i të nga për ljëpqë. Vjenë me neve, Prishtinat i ketë vjenë me neve dhe... Kufer, kufer. Jo, jo, kufer, jo, a ju, a diçka, a e bojmë diçka, a e marim Sofin me Prishtinat i ketin, një ditë e bojmë si s'ju ardesk, edhe hinë kalan kufinë. Isha ordë me bëtë shardje, pës disa guzej me najtë komë, se unë e përtut me najtë me janë. Gjam, dhe ishtë amë ndërlidhë, mas falenderimi që nga botë neve, dhe ishtë amë ju falenderu publikisht ty, Meden, Adnanin, gjithë artistat cilë në kanë supportu, edhe po në supportojnë dhe i tash se ata janë zemra jonë, edhe pa ta nuk më në me funksionu në e si salan. Kështë që falendere matë madhë, nuk e di se që është më në me bo. Mikë pritjen besoj që është sani maj pak që më në me bo për juve. Edhe deshta mi u thonë këtë njerëzve publikisht që Riza si Riza të është, dhe më thonë vetëm emni, jem dhe më thonë figuran në pjesë salonit përshkak se Albani është pjesa kryesore e punës tonë që e banë, edhe shoqënia e Labit e Medës dhe më thonë është zakonisht me Albanin. Këtë i bojnë me Albanin, po Riza i merë me Ritat, kjo është pak e pa drejt. Po, në dyshe ta të regoj se Albani është vlavi Rizës, Albani është a i cilit pak të merë edhe qka ka komplet me ftyrën tonë dhe miret. Po, Albani për dyshe miret edhe me dy ftyrë, qanë një ftyrë ta hek. Po, po, se pikrish dhe me thonë është vakë se i cili... Po, dy ftyrë sa shajaj bjerë, dhe me thonë kime të tje për ta dy ftyrë... Sa ty po, se ti jam për dy ftyrë, sa? Ja, jo, jam ha. Për dyshe kanë edhe një krem për dy ftyrë, qa? Unë këndu me të falendru edhe ty edhe këta, por në kena me qenë me qëndru diri në fund bashkë, po ata dytë ati e visuarim edhe benin. Falim dirit për gjithë shka që kini e për emisionin një kafe më labin. Falim dirit se gjithmonë kini qenë të gacem me qenë kra. Po, pret, vish pak, se visar e di që nuk i donë kamerat, nuk do kur gjo nuk vite ti, po të Beni, në fakt nuk mi më së marë, për shkak që Beni është prej Shqipëris, po në fakt i kështë me Medën është që sa e sa vite i pa ndashëm. Mu më vjenë mirë, sepse këtu shihet ai Elmeda që ka qef dhe me tonë me pas bashkimin komtar. E këna vërditu. Ka. Po fisim dy dekada. Gati 20 vjetë që punu i bashk. Nuk ka gjoma të mirë kur. Nuk ka gjoma mirë kur. Dhe me tonë që dy dekada. Dhe me tonë 20 vjetë edhe jeni pjesë pjesë bashk. 20 vjetë që tu t'i këti për mora. A ki diçka mi thonë që kur njetë nuk i ki thonë edhe ki mundësin që tash që like. Balë për balë kështu në emisja. Fëllimisht falenderoj ty... Këqërënësi se kam qep, një edhe këqërënësi edhe thuja. Thuja, posh, shpirtin tam, thuja. Do t'ja tham Medes, po t'a dëgjoj Labi. E të qënaj! Ky ka qenë një support i pa diskutushim i emrit Meda bashk me grupin. Që në momentet e para o kure kam njoftë. Nërsa për Meden, flasin leprat. Po, vëllat. Lune të verës në e proshri.
Para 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 pa mosh. Fali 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 fali. Fali mara fali se morre atje. Fali mara djoli. Nuk don visuale. Don mara ke para kalte ne vaten as dona. Nuk don visuale. Visar hajde ulis tonë. Nuk don visuale. A ta jap çish folik tash Shqipëris? Po. Taka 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 si ne përmit të marketet të mdoja. Që një taj zoni. Riza le të vjen në recepcion. Pa do të onë, sa më në nuk. Dëgjam. Unë po, edhe po tam, edhe njëra, me vlo, ti edhim për të mirë që ne jemi bashkë gjithmonë, kemi me qenë vazhdimisht bashkë edhe mu më vjen mirë që jemi pjesë e familjes. Pjesë e familjes, Riz, vjen mirë që jemi pjesë e familjes bashkë, me ju dhëtë shina ma vonë. Med, mere mikrofonin, sepse është momenti edhe më thoni pjesës të andet të fundit, jo në kanë këtë tuja të fundit, e të cilat faktikisht dhëtë i këndësh. Mere mikrofonin, shko drejtë orkestrës të andet. Petër, të shkëmi shku drejtë anima. A tje ku me shku drejtë, po. Po, ti shko drejtë orkestrës atje. Po, dalë pinoj danë një lapë atje. Jo, hajde ti me mu, hajde me da bëhet gati me orkesër, e kurse unë e ti jemi bashkë. Duhet pa tjetër që këto momente, dhe risa fakt me da konsultuat bashkë me orkesër, cilat janë kongët e cilat do t'i këndonë tani këto momente, jam me fatë sepse e kam bini në afer vetët. Falim derit bini për komoditetin, për gjithshka që ma jep të këstudio emisionit i kafe mblabin. Rahat e patë në usa, po? Që rahat? Por o noza, s'ki ne bojmë shku të mje kërish, vesh, lajmërot të bini. Poltojmë bashkë me Prishtina Tiketin. Është knasje e madhe. Falim dirit Prishtina Tiketit që është pjesë e imja. Avicena? O, mjetës me hërët edhe të rizë shumë i smutë pëdukësh. Kena me të adhonë mi ba analizat. Avicena. Në me pëdukësh shumë i smutë që. Aja dho? Jo, jo, milion. Pëdukët i smutë edhe mjeda. Sa nevoj, nuk janë smutë. Je e vesh pëdukën, abdin. Jo, nuk pëdukën e që ma mblove këta. Ambulua? Oke, jo, s'ka lidhje. Kompleksi Allegro, ma kresh Novo Bërdës, po ndërtohet dita ditës. Labi dhe Bella janë dy aksionarët e cilet po ndërtojnë lagjen dhe ka fillu me marë lagja kompletimin edhe mu ndërtu komplet bashkë. Energjin të ajopja, po. O, Golden Eagle qashtë. Golden Eagle, falim derit shumë fondacionit Golden Eagle, falim derit shoqes, falim derit këtë kompanis, stafit tëre, sepse janë më të vërtet palelshem. Masujt, meni herë kja, masujt, meni herë kja. Po, Golden Eagle. Masujt, zotit mërë herë. Ama duke me sëraruar sepse edhe naturali është pjesë e saj. Po. Okej. English Language School, Metal Bao, Petiti Construction, Unikos, Valone Fashion Group, Labinot Gashi, edhe duke me sëraruar asnjere, Tjera Grill, restoranin, giganti cili është në Zvicër, Steakhouse i maj mire që është atje. Falem diri që cilët janë pjesë e imja, unë zakonisht vetën e falenderoj edhe rizët gjithmonë. Okej. Dështë ju kujdes rizë a gnirë. Meda o bo gati atje bashkë më orkestrë. U qa bënaj? U ka me krua? Halo, e me të brezonte. Jo, na mi ashtë. Sot e këna shtrygjë, këna shtrygjë. No, kush ka në shpiqëll. Kush ka në shpiqëll. Natë e bajrami. Po natë e bajrami. Edha i spriton, ja ka dhonë zotë i spriton me kënue. Natë e bajrami. Shko me meden, me kanë. Hajde med. Yeah.
paspa, pas që me mundon kishe cjarë, kur s'mu kishe nda. Gjithmonë, unë për falenderaj, Visarin, Benin, Sofien, Halimin, Rizën, faleminderit shumë, edhe ishalla me krejtë mirat e Zotit. Amen, falenderit, lumgoje.